Rruga që do të mbaj emrin e tre heronjëve, Zahir Pajaziti, Hakif Zeinullahu dhe Edmond Hoxha, nuk është se ka pësuar ndonjë ndryshim të madhë prej se janë përuruar punimet. Si pasoje kësaj, qëto ditë kryon kolonat të gjata, pritje me orë të tëra e aksidentet të shumëta. Pororimi i fillimit të punimeve të rrugës nacionale Prishtin-Mitrovica ishte bërë gati 2 vjet më herët. Por rruga që do të mban emrin e tre heronjve Zahir Pajaziti, Hakif Zeinullahu dhe Edmond Hoxha, nuk është se ka pasur ndonjë ndryshim të madh që nga ajo kohë. Ndonë që aty këtu shqiet se punimet po vazhdojnë, intensiteti duket i ullët. Kështu thonë banorët e fshatit Magjunaj, ku do të lidhet magistralja për të dalë në Smrekonic. Si çdo herë në Kosovë jo e dini se vonuhen shumë, që është për të ardhur keq. Për arsye se kjo rrugë ka frekuencë shumë të madhe, zakonisht verës, kur na vinë mërgjimtarë tonë, blokohen, që prej rrugës Tanovcit e deri në Mitrovicë është kolona e papërshkueshme, e shumë me vështërsi. Por jo shumë kilometra më tutje rruga për në qytet të Vushtrisë, që është pjesë e rrugës nacionale Prishtinë-Mitrovicë pothuajse është në përfundim, megjithatë ajo ende nuk po lëshohet për qarkullime të tëra. Si pasoj e kësaj, çdo ditë krijon kolona të gjata, pritje me orë të tëra e aksidente të shumta. Nuk ka ditë si s'ka aksidente. Sot mas pari ka pas aksident me traktor, me vetur, nuk ka ditë si s'ka aksident. Nuk e di pse arsyem se se lëshojnë ata këtë rreth, kurse rreth u kry moti. Kjo si shpo shijet, problemet janë t'jarë zakonshme, të lovije makinave, pa ndërpre, rruga ka është doshë më shu që spoku 4 vita, 5. Kjo zvarritje në këtë pjesë pëndodhë për shkak të ndërprerjes së punimeve të kompanisë ndërtuese. Pas i kësaj të fundit, Ministria Infrastrukturës ia ka borxh më shumë se 100.000 euro. Drejtori urbanizmit në Vushtri thotë se rruga tashmë ishtë dashur të lëshohi për qarkullim. Është dashur nga mesi vitit, veç tjetë e përfunduar aje pjesë, e thash për shkak të këtyre punve shtesë që kanë dalë, do të kemi këtë zvarritja dhe nga kompanija që mënej që me drejt është duke stopu punën për shkak mës të pagjesës nga Ministria Infrastrukturës. Për të gjitha këto probleme dhe pas insistimit të vazhdueshëm të RTK-së, Ministria Infrastrukturës as pas 3 ditësh nuk ka kthyer përgjigje.